Jemi këtu sot për të depozituar padi kundër Ministrisë së Arsimit për të shfuqizimin e udhëzimit numër 12/2025, që në fakt skualifikon apo i pamundson mësuesve të cilët kanë mbaruar arsimin para 2011-s dhe janë punësuar në sistemin arsimor pas 2011-s për të bërë provimin e kualifikimit. Ne dim shumë mirë çdo thotë mungesë për të marrë pjesë në provimin e kualifikimit e para certifikimi i diturive dhe njohurive dhe një nga detyrat që ka punëdhënësi për të rritur dhe për të kualifikuar cilësinë e mësimdhënies të mësuesve në sistemin arsimor, dhe së dyti bonusi dhe paga shtesë që ata marrin për shkak se japin këtë provim kualifikimit. Çfarë ka bërë Ministria e Arsimit? Së pari ka hedhur poshtë universitetet, sepse i thot universitetit që kjo diplomë që ti u jep, që i quan mësues, unë nuk e njoh. Unë duhet t'i bëj dhe testin tim dhe pastaj unë t'i kualifikoj si mësues. Që do të thotë ka marrë kompetencat e universitetit me një udhëzim i cili bie si shtatë avokati në kundërshtim me ligjin. Ka diskriminuar disa mësues ndaj mësuesve të tjerë, sepse disa marrin pagesa të larta dhe disa nuk marrin pagesa të larta. Kemi një grup mësuesish që janë në sistem, janë të punësuar, ne i quajmë mësues, madje ka disa prej tyre që kanë marrë edhe kualifikimin e parë, provimin e kualifikimit parë, që kanë marrë titullin mësues i kualifikuar, por tani u kërkohet dhënia e provimit të shtetit apo licencimi që ata të marrin titull mësues. Pra, nuk e kuptoj çfarë lloj logjike ka nga ana e Ministrisë së Arsimit për sa i përket titullit, sepse ata kanë marrë titullin nëpërmjet kualifikimit që u ka bërë nga Ministria e Arsimit.